Përshëndetje dhe mirë se vini në Syripik.net, kjo është intervista orës 16:00. Gjatë protestave të opozitës, u vure edhe punonjës të policisë me maska dhe civil në lartësitë e xhamisë së Tiranës, duke filmuar dhe fotografuar protestuesit në krah të sallës parlamentit. Pra, për këtë ngjarje ka reaguar edhe Forumi Musliman i Shqipërisë. Për këtë çështje do të flasim, për këtë arsye të ftuar në studio kam zotin Roald Hysa, sekretar i Forumit Musliman. Mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Ju keni bërë një reagim të plotë dhe shtërues. Bëjmë një përmbledhje të asaj çfarë keni hedhur në letër, themi, dhe keni shpërndarë për mediat. Atë, ky reagim që vjen nuk është i pari, ne edhe vjet kemi bërë një reagim të ngjashëm. Sepse rasti është i përsëritur. Ky është rasti i tretë, pra, që në protesta e opozitës përdoren ambientet e xhamisë së namazgjas, dhe ky është rasti i tretë. Ne këtë, që është në momentet e para, ne ja u kemi përsëritur të gjitha autoriteteve të mundshme shtetërore këtu, pra qoftë Ministrisë Brendshme apo të gjithë institucionet që janë relevante në vend, edhe shoqërisë civile dhe faktorit huaj, që është me të vërtet një shqetësim për ne, dhe më thënë cënimi i kësaj xhamie, ndërkohë që akoma ajo vazhdon të jetë në ndërtime si, pra nuk pa filluar shfrytëzimi si që duhet nga vetë, dhe themi, njerëzit, atëhere, kjo të përdorë për çështje të tilla, për ne është me të vërtet një prekje e rëndë e shenjtërisë së xhamisë dhe e, le të themi, e asaj dedikimi që i kanë bërë para rendit të tanë, para të parë të tanë këtu në Tiranë, që ajo tashmë ditë që është një pronë e dhuruar nga familja Toptani që prej 200 vjetëve dhe është vënë në dispozicion të besimtarëve musliman. Dhe njëkohësisht ajo është vënë edhe në dispozicion të gjithë qytetarëve të Tiranës për ta shfrytzuar, dhe ka me vite të tëra ka shfrytzuar edhe celulisht, ja dihet tashmë, përveç faljes së zakonshme, pra që të Bajramit, që faljet e para biles madje janë në 92-93-shin, janë bërë aty, faljet e Bajramit ka qenë Hafiz Albirkoçi që i ka drejtuar këto. Kemi pas shumë ankesa, nuk është vetëm, nuk është thjesht unë si, ose unë si person, ose forumi si institucion që... Jo, më flisë njërë personalisht, si e një ndjerë kur i keni parë këto parë? Po, normal nuk në vjenë mirë se në rëndom të shofësh njërës që të të filmojnë të nga një ambjent, ma di mund të jenë edhe me snajper, se ne nuk e dim se qëfarë mund të ndodhja ty. Plus që ne kemi një, le themi, një përvoj të keqe në këtë drejtime me organet e rendit, të cilët dhe në një rast të më hershëm me xhaminet Hembeut, me një telefonat e kam mbyllur. Kjo është kërësisht e kundërliqme, si mund të marrë një telefon. Ato kam përfituar nga rasti që drejtu si xhamisë dhe Hembeut në ato momente, nuk është njëri që e merë vesh nga ligja, po nga ana juridike, se nuk mund me një telefonat. Pra, ne vërem një farë, le themi, palishmërie në këtë drejtim. Plus, nga ana, po të kalujem edhe nga ana tjetër... Nga ana ligjore, po. Po, nga ana ligjore, po flasëm të tëri. Përveç që jemi lëndu nga ndjenja, dhe përse nuk është janë vetëm unë, personalisht. Ne kemi marë ankesën nga shumë njërës, që pse duhet jenë ata njërës aty. Ndërkohë që nuk është në i gjendje e jashtë zakonshme lufte, për shumë që ne të hymë dhe shteti pasaj është normal që mund të hynë në gjdo vend. Por, në bazë të asaj që nga thonë dhe juristët, pra, kemi marrëveshjen e midis shtetit dhe komunitetit musliman, e cila ja njef dhe shteti që duhet të respektoj se objekt të shenjë në bazë të marrëveshjes, vetëm ndërtesa dhe objektet e njohura nga komunitetit musliman, dhe ndërhyre autoritetet në tonë në bazë të nenit 21.1 të marrëveshjes është ndaluar. Kemi dhe një anë ligjore që të pak të nga konfirmojnë juristët tonë. Vërdeton që ka shkeli ligje. Po, ose atëherë komuniteti musliman nuk nga ka për ditu në i diçka. Në shkutim. Po, nuk e dim dhe shqinë se ne kjo reagimi forumi dhe forumi... Jo, sa që forumi ka reaguar disa herë. Po, është e treta herë. Ju kanë këthyre përgjigjem? Qoftë nga anë e qeveris, po instancat tjera që kemi reaguar? Jo, asë një instancë. Jo, nuk kemi asë një instancë. Si kanë marrë fare për bazë reagime të uaja? Nuk dim a i kanë marrë për bazë, përderësa ne nuk dim se qarë është bërë fare, s'ka në si mërgjigje. Dhe kjo është me të vërtetë, dhe më dhe në shumë shqetsuse për ne,
abuzimi pra themi se fund e fundit shoqëria civile po ja ne jemi shoqëria civile, ne jemi në kontakt edhe me njerëzit, jemi në kontakt edhe me anën ligjore të problemeve dhe ne shohim që abuzohet në këtë drejtim. Zoti Ysa, ka një rast ngjashëm, po flas për vendet europiane, aty aspirojmë çka? Nuk vendet europiane pa pasur ndonjë letër në dorë nuk mund të kalojnë pragun e derës të kujdo qoftë. Kurse këtu të ne e kemi këtë shqetësim, siç e përmend edhe më herët, që kanë shkuar me një telefon, që ky shtet nuk i njeh urdhrat verbale, njeh letrën. Në letër vendoset diçka. Ku jo vetëm në një xhami që është me të vërtetë një vend i shenjtë, por edhe në një shtëpi të zakonshme, polici nuk mund të hyjë. Ka disa procedura ligjore se si duhet hyjë në shtëpi apo në atë institucion, apo kudo qoftë. Pra do të vi me një letër në dorë, pajisur nga gjykatësit. Nuk ka qenë një gjendje jashtëzakonshme që ato të jenë aty. Reagim zyrtar nga ana e komunitetit musliman shqiptar nuk ka patur deri në këtë moment. Komuniteti musliman nuk ka reagim. Është vështirë të reagoj? Po diskutim se gjenden në pozitë vështirë tash në marrëdhënie me shtetin, apo dhe në marrëdhënie me segmente të caktuara të shtetit. Zyrtarisht ose më sakt, jo zyrtarisht, kanë deklaruar që ajo është një objekt ndërtimi dhe me sa duket ja kanë kaluar topin firmës ndërtuese që është aty që po merret në këtë moment. Por nga ana fetare, do të thonë ajo është një objekt që nëse unë hyj aty brenda, unë mund të falem rregullisht edhe pas një lloj problemi. Nuk kanë përfunduar, themi. Po nuk është dorëzuar i përfunduar si po shëndetëria nuk i mungon asaj. Ky është problemi që asaj nuk i mungon shëndetëria në asnjë moment, sepse kur kanë nisur edhe në xhami tjerë kur kanë nisur ndërtimi nis ka një le të themi një bazë caktuar. Njerëzit që do marrin pjesë aty ju krijojnë mundësitë që të falin edhe në ato momente që pa filluar mirë ndërtim të falin në atë terren i cili është i konsakruar për të bërë xhami apo për të kthyer në një vend falje. Po, me informacionet që ju keni në objekte të tjera kulti, flas jo vetëm ato të besimit të musliman, ka patur një qasje të tillë nga ana e politikës shqiptare? Ne nuk kemi informacion, por nuk e kanë atë shans që të sillen si sillen me komunitetin musliman. Dhe kjo është shqetësimi më i madh. Dhe shqetësimi i dytë më i madh është se këto tre ndërhyrje në këtë formë krijojnë një precedent që për çdo lloj drejtori, policie apo rendi apo çdo lloj institucioni nëse mund sillet vazhdimisht në këtë formë, pra nuk dëshirojmë që kushdo qoftë që të jetë në pushtet të vijë të hyjë aty dhe të bëjë zot në shtëpisë. Në një objekt që nuk e ka vetë. Ka të vështirë komuniteti musliman shqiptar krerë dhe KMSH-s të bëjnë zotin në shtëpisë. Ndoshta nuk e di, ato juristët që kanë ato janë më tepër të prekupuar në fusha të tjera sesa me mbrojtjen e këtyre drejtave. Pra është vetëm çështje mungese, paaftësia, themi, të kopësitjes nga ana ligjore, nuk e pengojnë. Nuk marr mend se është paaftësi, kjo është më tepër vendimi i instancave të larta, të cilat nuk duan të kenë përplasje me shtetin në këtë drejtim. Për këtë ju pyes. I druan një përplasje me diskutim me shtetin. Normalisht, duke qenë se janë persona fetare dhe nuk janë ndoshta në gjendje ta menaxhojnë çështjen edhe juridikisht, edhe politikisht, edhe se kjo është problem politik. Në fakt, se nuk është vetëm për sot, në përsëris, nuk është se është sot për shembull kush është në pushtet, po nëse do të vijë një parti tjetër në pushtet, nuk mund sillet kështu. Ndaj nuk po prandaj unë nuk po përmend emra, po them politika, po normalisht shteti përball i objekteve të kultit nuk ka lidhje, është kjo Partia Socialiste apo është Partia Demokratike. Po pikërisht, pra prandaj e thashin, ne nuk po krijohet precedent i keq. Hapet një precedent edhe për të ardhshëm. Para ne nuk dëshirojmë një gjë të tillë. Para pak kohësh u bën zgjedhjet në komunitetin musliman shqiptar dhe ajo çfarë kandidatët deklaruan më pas ishi u fol për rryma erdoganiste aty brenda apo rryma güleniste. Kaq i fortë është ndikimi turk në Shqipëri? Po atmosfera, domethënë, dhe ato akuzat e le të themi ato se ato çfarë qarkulluan jo zyrtarisht, sepse gjitha një pjesë e madhe gjëra qarkulluan jo zyrtarisht. Pamërsisht deklarimeve të pas momenteve të parë të zgjedhjes që myftiu i Tiranës Ylli Gura tha që këto janë një sekte, bëra ato deklarimet e veta. Por
Brenda njërë në radhë parë, i gjithë procesi vuan nga një munges legitimiteti, do më thonë. Në që kuptim munges legitimiteti? A, dhe, ka një proces, pra që në bazë të statutit të Komunitetit Musliman të Shqipërisë, procesi është i caktuar se si zhvillohet brenda, le të themi, strukturat e Komunitetit Musliman. Mirë po, vuan shumë nga legitimiteti për vetë faktin se kryetari i komunitetit ka tagrin që të zgjedhë myftinët. Njëkohësisht dhe në praktik ka rreth 45 persona të cilët të tjerët që i kanë konsideruar si shoqëri civile, të cilët janë brenda këshillit të përgjithshëm, të cilët zgjedhin kryetarin. Atëherë, si mund të jetë legjitim një proces ku kryetari zgjedh mëftit, i zgjedh të gjithë dhe pastaj kush mbetet aty për të bërë garë aty? E kuptoj. Nuk është një... Pra paracaktohet fituesi me këtë. Normalisht e kanë paracaktuar sepse mëftit janë të varur nga kryetari nesër pas. Nesër pos, po nuk e njoftën kryetar të nesër, ato mund të përfundojnë të largohen nga vendi punës. Dhe normalisht ai që ka hyrë një karrierë të tillë, nuk është vetëm për se do marrë një rrok apo s'do marrë një rrok. Pa një person që ka hyrë një karrierë të tillë, s'mund ta vejë edhe karrierën e vet në dyshim, domthonë për një votë që mund t'japi. Plus që ndikimet, unë nuk ndikimet e Turqisë që thon këtë artikuluan vetë kandidatët, ëh? Po, jo se po e shtemi. Po, pjesa e Gülenxhive që po themi ose Gülenistave që janë brenda stafit, nuk është se ndikohen nga Turqia. Madje atë është Gülen për të gjithë shikuesit është kundërshtari numër 1 i Erdoganit, po. Atëherë, po të kishte ndikuar aq shumë Turqia, do të kishte zgjedhur një kandidat veten. Ndërkohë që të tre kandidata asnjës ka qenë me sa di unë, nuk i njoh që të jenë të Turqisë. Për vetë faktin dhe mëfti për shumë nuk është as ka lidhe. Është lajmi mirë, fakti që Turqia nuk ndërhyn, do të dhe nuk ka ndërhyr? Turqia është lajmi mirë njërë në ratë parë, po ta marrë shumë në pamjet parë. Pase në pamjet dytë, ne për shumë, po të parë në krahasim me komunitetet e tjera të cilat kanë nga një mbrojtje, si që kanë Vatikanin për shumë, komuniteti katolika po komuniteti ortodoks që mbrojt edhe nga patriarkana. Shqipëria nuk e ka një fat tillë, që Turqia prej vitesh, pavarësisht se ka shkëputur, ne kemi shkëputur lidhjet fetare me Stambollin, por ama ka qenë një në një farë mënyrë mbrojtja, le të themi, e interesave të muslimanëve. Kështu që ajo mvaret se si e shef, edhe mvaret se çfarë premtimesh i ka bërë tazim kryeministri i Shqipërisë që në këtë drejtim ka pasur një premtim të kryeministrit kundrejt partnerit vetë, do më thonë, se ne e dim shumë mirë që për parë se të vinë të kryeministri në drejtimin e vendit, a i deklaroj që ne me Turqinë do të kemi marrëdhënie të një nivelit të jashtë zakonshë të papara ndo njëherë, dhe nuk shofim do një ndërhyrë të Turqisë në këtë, që të ke shkuar në favor, qofte dhe të dikujt për kandidatëve. Një pyetje fundit edhe për faktin që jeni edhe njëri i medias, përveç se njëri i fesë. Po. Në masakrën në Zelandën e Re, e kanë vështirë të flasim për ekstremizëm kristian mediat, por kur bëhet fjalë për ekstremizëm musliman e vënë gishtin shumë kolaj. Si është e mundur? Atë, jo vetëm që jam njëri i medias, po edhe këtë fushën e islamofobisë në ne kemi mbuluar me vite, po, ne kemi 3 vjetë reshin, të nëzirë një raport. Sepse ekstremizmi nuk një fe, në këtë sensë, të kemë një qartë, mos të lekeq kuptime. Jo, në fakt, ne hecim në bas të vijave zyrtare, qoftë të shtetit shqiptar, por qoftë të deklarime që jam bërë më herët. Vetë kryeministra e Zelandës Re, qysh momente e para, u gjenë në krah të qytetarëve vetë, pra, pa marësi se ishim musliman, u gjenë në krah të tyre dhe etiketoj si një sulm terrorist. Ama, në krahun tjetër, i gjithë kjo luft ose i gjithë kjo islamofobi që nxitet në media dhe nga persona caktuar, për shembull, është një emision i Kastriot Myftarit, i cili rregullisht i atakon pjesën muslimane të këtij vendi, megjithëse pjesa muslimane në këtë vend është shumicë, jo thjesht shumicë, por është edhe kontribuantja kryesore në ngritjen e shtetit shqiptar. Qysh në 1912 dhe deri në këto momente
pjesa muslimane është i mban themelet e këtij shteti dhe jep kontributin kryesor. Dhe nuk mund, kjo është krejtësisht mediatike dhe politike. Pra, e gjithë kjo islamofobi është e importuar dhe le të themi edhe studiosë tjerë kanë vënë në dukje që nuk ka të bëjë me nivelin e popullatës, sepse në nivel popullate, komshimi është i krishterë ortodoks dhe ne urohemi, takohemi për ditë, unë shkoj hajmë bugës, jam rritur në shpinë e komshijut tim dhe kemi një marrëdhënie shumë mirë dhe jo vetëm këtu, por në të gjithë Shqipërinë është një fakt që nuk mund të mohohet. Por kjo e le të themi ngjarja e Zelandës së Re nxjerr dy standarde pastaj për ato që merren me këtë punë. Do ta kuptojnë që nuk mund të etiketosh negativisht çështjen e muslimanëve këtu mbrëmje në Shqipëri. Flamuri në Vlorë është ngritur prej Haxhi Vebidibrës dhe me fedvan e tij. Pra, është një nga kontribuentët. Hafiz Sherif Lango po ashtu. Tirana ka tre kryebashkiak të shtetit independent që janë hoxhallar. Është Ismail Ndroqi, Hafiz Ismail Ndroqi, babai i Shefqet Ndroqit dhe baba edhe gjyshi i Zamir Ndroqit, që është nënkryetari i qarkut Tiranës, ka qenë nënkryetari i Këshillit Bashkiak të Tiranës në legjislaturën e kaluame të Tiranës. Kështu që ne jemi një element shtet formues, konformues dhe në gjitha drejtimet kemi një kontribut si musliman shumë të lartë. Gazetarët do ta kuptojnë këtë gjë. Dhe historia do të, prandaj do të revizionohet dhe historia që të kuptohet se kush është kontributi i muslimanëve në këtë vend. Unë të falenderoj kënaqësi që kisha në studio. Faleminderit dhe juve. Shumë zotin Roald Hysa, sekretar i Forumit Musliman, ndërkohë ju bëjmë dije se Gëzim Almeta, studenti që i hodhi boj kryebashkiaku të Rion Velia, i ka deklaruar për syri.net se punonjësit e gardës dhe RNA se kanë dhunuar. Në një intervist me gazetarin Ermal Rizaja, i thot se për rreth 25 minuta e kanë rravur në bodrumet e bashkisë Tiranës. Gjithsesi këtë intervist juftoj të ndiqni vetëm pas pak në syri.net.